Këshilli Kombëtar, ashtu si forumet e tjera të Partisë Demokratike, miratoi radikalizimin e aksionit të opozitës dhe nisjen e protestave për largimin e kryeministrit Edi Rama. Kryetari i Partisë Demokratike, Sali Berisha, në një mesazh nga banesa e tij, theksoi se qeveria teknike është e vetmja garanci për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Të nisim strategjinë e re të sulmit, të protestës aty ku është padrejtësia. Të gjithë sa jemi, drejtues, deputet, antarë të Këshillit Kombëtar, antarë të kryesisë, drejtues lokal, duhet jemi në krye të betejës, në krye të këtij sulmi, në krye të mos bindjes civile. Por Berisha zgjodhi të përcjellë nga kjo mbledhje mesazhe optimiste duke theksuar se Partia Demokratike i ka të gjitha mundësitë për të fituar zgjedhjet e ardhshme. Ky është shtatori i fundit që na gjen në opozit. Partia Demokratike në vitin 2025 merr pushtetin. Rotacioni nuk mund dhe nuk do të vonoj më. Rotacioni është në duart tona, në guximin, sakrificën tonë, dhe nuk ka asnjë opsion tjetër. Por pas mesazhit të liderit të opozitës, pjesa e mbyllur për mediat e mbledhjes u shoqërua me debate. Një prej zërave më kritik për vendimet e fundit në PD ishte Myslym Murrizi. Ai u shpreh kundër pozicioneve që sot kanë Gazmend Bardhi, Agron Gjekmarkaj. Janë aty pa votë. Mes tyre, pyetje? Jo, cilët janë pa votë? Ata që janë aty, Gjekmarkaj dhe Gazbardhi. Por përballë kritikave të Murrizit, sekretari i përgjithshëm Flamur Noka theksoi se në këtë moment partia ka nevojë për bashkim për të fituar.